Grupi parlamentar i Partisë Demokratike diskutoi me shqetësim të madh situatën që vjen si pasojë deklaratave të numrit 2 të rilindjes, i cili qartësoj shqiptarët se kemi të bëjmë jo me qeveri, po me një organizat kriminale të tipit mafioz, e cila kërcënon çdo njeri me jetë që i del kundër. Deklarata Arben Ahmetajt në një nga mediat e këtij vendi ishte një alarm i madh, se në Shqipëri ka dy organizata kriminale. E para është qeveria, që vjedh dhe vetëm vjedh, dhe që pronar të incineratorit për Tiranën është Even Velia dhe pronari të incineratorit tjerë është Edi Rama, dhe e dyta që ka një organizat tjetër kriminale që quhet SCAP, e cila vepron me urdhër politik në mrapavi duke mbuluar gjurmët e krimit të kësaj organizatës së parë. Pra, SCAP-i çfarë ka bërë? SCAP-i mbulon gjurmët, mbulon pronarin dhe fshe provat që Erion Veliaj është pronari real i inceneratorit Tiranës. Ju kujtoj këtu deklaratën e Dumanit që thoshte për inceneratorin e Tiranës që nuk ka pronar. Arben Ahmetaj tregoi qartësisht që pronari është Erion Veliaj dhe me 40% një biznesmen i cili që ka shqiptarë zviceran. Pra rrëzon Dumanin dhe deklaratën e tij. Të thënat që tha zoti Ahmetaj janë rënqese. Në rast se në Shqipëri do të kishte një drejtësi të pavarur dhe këtu është një moment për SCAP-in për ta provuar veten, sot qeveria duhet rrëzohej dhe duhet kishte rënë. Sot SCAP-i duhet merrte të pandehur dy persona, Erion Veliajn dhe Edi Ramën dhe sigurisht edhe bashkëpronarin e incineratorit Tiranës, një Blerim Hoxha, një biznesmen që rezulton i tillë. Gjëja e dytë që diskutoi grupi është situata e agravuar në mënyrë të vazhdueshme në parlament. Edi Rama me lëvizjet që bën dhe me veprimet e tij në atë parlament po kërkon ta nënshtroj opozitën dhe ta shkel atë. Përjashtimi i vazhdueshëm i deputetëve dhe kryesisht përjashtimi i 19 deputetëve në seancën e fundit tregon qasjen armiqësore që Edi Rama ka dhe vazhdon të ketë ndaj opozitës. Dhe për këtë ne kemi vendosur të thrasim sot pasdite në ora 17 një protest për parlamentin, për parlamentarizmin, për demokracinë, për pluralizmin, për drejtësinë që është kthyer në pardrejtësi dhe për Shqipërinë. Sot në protest do të jenë gjithë demokratët, do të jenë gjithë deputetët të cilët janë të përjashtuar. Ne që momentalisht akoma nuk quhemi të përjashtuar sot, ne do të jemi brenda duke zhvilluar betejë. Pra ju do shihni sot dy betejë. Një betejë brenda në parlament dhe një betejë përjashtë. Para pak ditësh parlamentuat Bashkimi Demokrat do është punditës. Është rikthyer Gazmend Bardhi. A keni rënë dakord për Bashkimin e Demokratëve? Çfarë formule do realizohet për të bashkuar partinë? Ku do të ndodh? Bashkimi i Demokratëve tashmë nuk ka nevojë për të diskutuar. Është gjithçka në proces. Pra nuk kemi një lajm sot. Ne ishim sot bashkë gjithë, nuk ka nevojë për lajme. Unë e kuptoj, jo s'ka ngjecur asgjë. Unë e kuptoj që çdo ditë ju doni zhvillimet ditore brenda opozitës dhe është gjë mirë, sepse e vetmja forcë që ju jep ju informacion dhe transparencë është opozita, se sigurisht përballë keni bunkerin që nuk jep asgjë, por mos u bëni merak. Opozita është e bashkuar dhe gjithçka është drejt finalizimit. Sa i përket deklaratës të zotit Ahmetaj, çfarë ndihmare do të ketë grupi parlamentar pasi nga pjesa e grupimit të zotit Bardhi kanë kërkuar interpelancë. Ju si grupim çfarë do të kërkoni nga kryeministri? Interpelancë nuk është kërkuar nga deputetët e Partisë Demokratike. Nga grupi Basha.
Shikor, Rama për të larë veten dhe për të mbyllur, për të tentuar të i vër kapak këti mega skandali i Rama Gate-it të fundit, përdor, si gjithmonë në rastet të tila, bravën i cili kërkon t'i laj kokën që e ka të baltosur në krim dhe në korupcion. Ka qështë ajo interpelancë. Opozita është e gjitha në aksion. Dhe ne jemi sot duke folur për përshkazin të aksionit. Ajo protest që bëhet për bal parlamentit të krimit dhe të narkotrafikut është përshkazimi i aksionit. Dhe grupi parlamentar e diskutoj edhe përshkazimin e mëteshme si që kemi e diskutojmë në çdo mbledhje. Në çdo mbledhje të grupit. Presim sot, zoti Noga, çfarë do të thotë përshkallëzim, pasi të tilla deklarata i kemi dëgjuar pothuajse para çdo seance plenare. Grupi diskutoi përshkallëzim, pra protest sot në parlament, nesër diku tjetër, pas nesër, ne do të jemi duke u prirë demokratëve për t'i ngritur në këmbë kundër këtij regjimi. Praktikisht Arben Ahmetaj, numri 2 i qeverisë, praktikisht shqiptarëve ju tha, nuk keni qeveri. Keni një organizatë kriminale e cila kush shkel kodin omerta të mafjes dënohet me jetë dhe kërcënohet me jetë. Kërcënimi i Arben Ahmetajt është tipik. Çfarë duhet ndodh më, zoti Noka, që të rriten protesta kombëtare? Çfarë duhet ndodh më? Nuk ka nevojë, shiko, Osman. Protestat do të rriten. Ne sot po e them kemi thirr një protest. Në vazhdimsi do të na shihni të gjithë ne bashkë, deputetët e opozitës, drejtuesit e opozitës dhe jo vetëm Partisë Demokratike, në ball të çdo të gjithë aksionit dhe të çdo proteste. Rama nuk do të gjej më paqe, sepse dhe kjo qeveri, sepse nuk meriton. Shqiptarët nuk meritojnë që të qeverisen nga një organizatë kriminale. Shqiptarët meritojnë që të kenë një qeverisje normale dhe dinjitoze, siç meriton çdo popull i Evropës, ndërkohë që nuk e kanë. Zoti Noka, për veprimet e kryera në seancën e fundit plenare janë përjashtuar 19 kolegët tuaj. A keni menduar dhe diskutuar në grup parlamentar që ta ndryshoni strategjin pasi kjo strategji e juaja e vijuar prej disa muajve, po ju sjell në zbrazjen, nëse mund ta konsideroj kështu, të parlamentit nga deputetët e Partisë Demokratike deri në 60 ditë me ndryshimin e rregullore së re, por që ende nuk janë përjashtuar në këtë mas? Kur ju thash për shkallëzim, do të thotë që aksioni do përshkallëzohet edhe brenda atij parlamenti. Ndaj keni durimin, ata mendojnë se me masa armiqësore ndaj opozitës do ta zgjidhin situatën, ne ju themi që kanë bërë çdo llogari pa hanxhin, hesapet pa hanxhin. Pra një nga pikat që diskutoi grupi ishte përshkallëzimi i aksionit edhe brenda asaj salle që është për, që brenda asaj salle e cila nuk përfaqëson shqiptarët, por përfaqëson narkotrafikun, regjimin, krimin, drogën. Si mund të përshkallëzohet brenda salles? Do ta shihni live. Do të mujoheni? Do ta shihni live. Do të protestoni grep? Do ta shihni live, po ju them. Ta harroj linda e parlamentit me gjithë Edi Ramën bashkë se mund të gjunjëzojnë deputetët e opozitës dhe mund të marrin peng parlamentin. Ta harrojnë se mund të shkelin me këmbë opozitën. Vetëm duroni. Faleminderit.